Përshëndetje, në radhë parë falenderoj Allahun që më dha mundësinë ta pres këtë ditëlindje. Në radhë dytë, ju falenderoj gjithë ata që më urdhëruan ditëlindjen dhe ju kërkoj falje që nuk mujta më u kthy mesazhe se janë të shumta. Në radhë tretë e përshëndes X personin i cili më bëri këtë dhuratë për ditëlindje. Ju falenderoj.